Jo një pik, as liga e parë, as liga e shampionave nuk më duhet, kur unë e marr një fëmijë, e çoj për sport, luaj futboll, e ta takthej në shtëpinë familjen e tina, therror, së më duhet as një onja pjatë një. Unë të kisha qenë në rasin, dhe më thonë, të klubit Shkupi, unë kisha dhonë ndërheqje nga liga, nga gara e ligës tretë. Po tash, mos t'i nxjerrim edhe gjanat tjera që ka ndodhë ma herët, se ky problem unë të garantoj se e ka zanafillën. Zanafillën e vetë. Po unë po du ta qetësoj këtë problem edhe që mos na ndodhin të ardhmen. Se nëse vazhdojmë kështu me probleme, unë thash më herët, nuk është në dobi të askujt. Pas pak të sportit edhe klubeve që u theqim në ato fëmijë. Mendoj që karateja në krahasim me sportet jashtë futbollit që folëm për një problem i cili besoj dhe sigurisht duhet që mos të përsëritet. Në karate është një veçanti, na udhtojmë 50 vet me një autobus në një turnir në Ohër për shembull, atje bëjmë ndeshje dhe kthehen apo të njëjtat me të njëjtin autobus pa problem. Na në karate mburemi me atë se medaljet e para këtu kanë bërë po nga shqiptarët dhe jemi dominues të medaljeve në Maqedoni dhe gjetiu nga shqiptarët. Në maj, fillim të majit udhtojmë për në Budapest në kampionatin evropian për senior. Ku normal synimi jonë është të prezentuam mirë që si që jena prezentuar në kampionatet tjera. Po sa qërisht në shqiptarët jena mësu o lartë të hiq. E këshu që na besoj që do vazhdojmë kontinuitet.